Edi Rama shpëton Ballist Morinën. Ja ç'bëri kryeministri mbrëmjen e djeshme. Prej disa ditësh, mbështetësit e Ismail Ballist Morinës, tifozit që ngriti flamurin autoktonus në stadiumin e Beogradit gjatë ndeshjes Serbi-Shqipëri, kanë qenë ankth për fatin e tij pas vendimit të gjykatës së shkallës së parë në Dubrovnik për ekstradimin e tij drejt Serbisë. Por Ballisti duket se ka shpëtuar nga ekstradimi më në fund me një ndërhyrje të kryeministrit Edi Rama. Sipas portalit Tirana Post, Rama gjatë së shtunës ka kontaktuar vazhdimisht me qeverinë serbe, atë kroate dhe përfaqësues të Bashkimit Evropian në Bruksel për çështjen e tifozit kaq të dashur për shqiptarët. Ende nuk ka një përgjigje zyrtare për sa i përket fatit të Morinës, por siç bën me dije Tirana Post, shanset që ai të ekstradohet drejt Serbisë tashmë janë thuajse zero. Ballist Morina prej 2 muajsh ndodhet në qeli në Kroaci, ku u arrestua për mungesë dokumentacioni, ndërkohë që udhëtonte drejt Kosovës për të marrë pjesë në varrimin e të atit.